Çmimi i mishit në Shqipëri gjatë 3 viteve të fundit ka qenë mesatarisht 635 lek për kilogram, por kohët e fundit ky produkt ka pasur rritje të menjëhershme. Aktualisht në qytetin e Pogradecit, mishi i viçit shitet nga 1000 lek deri në 12000 lek për kilogram. Mishi i gicit është rritur me 100 lek, pra aktualisht shitet me 65 lek për kilogram, nga 550 që ishte më parë. Rritje kjo e papërballueshme për qytetarët, kryesisht për pensionistët të cilët e kanë të pamundur të përballojnë blerjet e tij. Mishi i lopës varion nga 700 deri në 800 lek. Rritja e çmimit ka ardhur për disa arsye, si 2 vite pandemi apo edhe lufta që vazhdon në Ukrainë, kohë e cila ka lënë pasojat e tyre. Rritje të vazhdueshme të çmimesh ka pasur edhe tek produktet e tjera të shportës, fruta perime dhe ushqime të tjera bazë.